Për ekonomi dhe politik do të flasim tani, kam në një komunikim të drejt për drejt në bisedë në bashkohet zonja Sorina Koti, deputete Partisë Demokratike, nën kryetare e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë gjithashtu. Mirëmbrëma, zonja Koti, kënaqësi që jemi në bisedë bashkë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Për te, le të themi debatit dhe politikës së ditës, sepse shpeshherë le të themi detajet e rëndësishme publikut i shpëtojnë për shkak të një farë zhurme që mbase zhvillohet me të drejtë midis jush dhe kolegëve, po në fakt çfarë do të mungojë për qytetarin vitin e ardhshëm si mbështetje që duhet vinë nëpërmjet buxhetit? Është vërtet që ne kemi diskutuar mjaft gjatë buxhetin për vitin 2023 si dhe paketën fiskale në Komision të Ekonomisë. Madje dje pati një votim në parim ku Partia Demokratike në unison ka votuar kundra paketës dhe projekt buxhetit. Kështu që pavarësisht të diskutimeve tona të brendshme, vëmendja ndaj qytetarit dhe vendosja jonë në pozitën e fort kundër qeverisë dhe Ramës është konkrete. Sepse ne kemi qenë në përkomisione duke debatuar, duke propozuar, duke vënë në pa të gjitha problematikat që kemi hasur në teren, pavarësisht se nga Ministria e Financave dhe nga Ministrit e tjera të linjës që ne kemi pasur në digjes, nuk kemi pasur minimumin e mirëkuptimit ose të dashamirësis për të dëgjuar të gjitha problematikat që ne i kemi quar nga zona tona. E them këtë sepse tashmë në parim prej buxheti është miratuar, pavarësisht se nen për nen do të miratohet në fund të nëndorit në datën 24, ne kemi ende kohë që qeveria mund të reflektoj të gjitha propozimet që kanë ardhur qoftë nga grupet e interesit, nga shoqatat e bizneseve, nga dhomat e tektisë, nga burimet të tjera të cilat ne i kemi diskutuar dhe i kemi dhënë në komision. Por, shpresat janë të pakta që ata të marrin për bazë propozimet e grupave të interesit dhe kryesisht të bizneseve. Konkretisht, kush është pika e dobët në raport me, le të themi, situatën ku jemi të paktën 3 apo 4, le të themi 5 mujori në fundit, pra, ka qenë kjo frika e rritjes e çmimit e energjisë, inflacioni vetëm për tetorin ishte mbi 8%, rritje të çmimesh të produkteve bazë për qytetarin ka patur, pra ka një rritje të kostove të jetesës në raport me këtë pika e dobët e buxhetit, cila është? Është keq menaxhimi i fondeve publike. Ne kemi diskutuar shumë fort këtë çështje sepse buxheti i shtetit ka të ardhurat të mjaftueshme të cilat vijnë nga qoftë nga TVSH-ja, qoftë nga detyrimet që paguajnë në qoftë biznesi, por dhe individ. Po, sepse rritje e çmimesh në fund do të thotë mbushje më tepër e arkës shtetit, apo jo? Faktikisht, ka më shumë më të ardhur buxheti i shtetit për shkak të TVSH-s së rritur, dhe kjo ishte një nga pikat që TVSH-ja ishte mbi normën e përcaktuar ose parashikuar nga Ministria e Financave. Nga grau tjetër, ne kemi kërkuar që sektorët prioritar, siç janë për shembull buxhetësia, infrastruktura dhe energjetika të merrin më shumë fonde se sa ishin parashikuar në buxhetin e shtetit, duke marrë parasysh krizën në të cilën ne jetojmë. Për fat të keq, ne kemi ngritur këtë problematikë qysh herët që vjet, pothuajse, por i kemi qëndruar konsistent gjatë gjithë vitit. Dhe ajo që pamë në projekt buxhet ishte që Ministria e Bujqësisë, sepse atje u fokusua më shumë për shkak të sektorit më prioritar që ka Shqipëria në këto momente, ishin gati 28 milion euro që shkonin vetëm për sektorin e bujqësisë, pothuajse e njëjta vlerë me vitin e kaluar, por duke marrë parasysh premtimet që ka bërë qeveria që këtë vit do të financonte naftën dhe farën e grurit për të bërë Shqipëria një vend prodhues qoftë për nevojat e veta, por dhe pse jo të eksportonte, ne ende dhe sot jemi në situatën që fermerët tanë e kanë mbjellë grurin me paratë e tyre, me kanë shpenzuar naftën përsëri nga fondet e tyre dhe nuk kanë marrë dëm shpërblimin ose po themi shpërblimin subvencionin nga ana e shtetit. Janë vetëm 34.000 fermerë që kanë përfituar naftën dhe pjesa tjetër që nevojat janë shumë herë më të mëdha nuk kanë përfituar asë edhe një fond nga ministria. Dhe për fat të keq, ka një mos koordinim të Ministrisë të Financave me Ministrinë e Bujqësisë në lidhje me alokimin e fondeve dhe me financimin e projekteve. Që do të thotë
nga njëri krah Ministri e Bujqësisë bën thirrje për investime në këtë sektor, por nga krahu tjetër kemi Ministrinë e Financave që i bllokon të gjitha fondet. Dhe duke ditur që Ministria e Bujqësisë duhet të marrë masa për 12 muaj, jo vetëm për muajt ku mbillet gruri, që është produkt jetësor në këto momente që flasim, nuk fundet do që të subvencionoj bujqësinë vetëm për një muaj të 2 muaj të vitit. Një problem tjetër që ne ngritëm ishte energjia elektrike, heqja e fashës, mos rritja e çmimit, sepse pjesa më e madhe e njerëzve po ngrohen me energji elektrike, pasi çmimi i naftës është i lartë dhe çmimi i druve po ashtu, ka ardhur gati në 80.000 lek metri kub i druve, dhe të gjithë njerëzit po drejtohen drejt energjisë elektrike, kështu që dhe nevoja do të jenë akoma dhe më të mëdha në muajt në vazhdim. Një sektor tjetër që ne e pam me prioritet ishte subvencionimi i shtresave në nevojë, ndihma ekonomike dhe pensionistët. Për fat të keq, paketa e ndihmës që parashikohet në projekt buxhet nuk u jep më shumë se 10.000 lekë të vjetra pensionistëve dhe shtesë në muaj, ndërsa familjeve në nevojë gati 7.000 lekë të vjetra. Mund të shpjegojmë diçka, zonja Koti, është krijuar një perceptim dhe po trumbetohet, jo pak, në fakt që buxheti vitit të ardhshëm do të godas shtresën e mesme sidomos. Pra, si ta zbërthejmë këtë, si ta kuptojmë? Kjo është e vërtet, sepse është vendosur tatimi mbi profesionet e lira, që është profesionet e lira në këtë aspekt janë shoqëria me të ardhurat të mesme dhe të larta. Tashmë do të paguajnë dhe ata 15% që në burim të ardhurave, dhe kjo gjë i ka penalizuar ata, sepse duke i ditur që janë profesione ku jo gjithmonë mund të kenë punë ose mund të kenë treg, ty të paguajnë në shtetit më shumë të ardhurat. Dhe nga krahu tjetër, kemi një, ose po themi dhe pedagogët përsëri po i fut të shtresa e mesme deri diku pak më lart, por me rritjen e çmimeve dhe këtu penalizohen të gjithë. Vërtet inflacioni është 8.3% ka arritur në këtë muaj, norma më e lartë në gati 15 vitet e fundit. Sporta bazë e ka inflacionin gati 24.7%, janë rritur çmimet në krahasim me një vit të kaluar. Kështu që të gjitha produktet që ne konsumojmë për ditë na bëjnë më të varfër. Kjo është ajo që ne kemi kërkuar Ministrisë së Financave, dhe duke ditur që shtresa e mesme është duke emigruar, është duke paguar më shumë detyrime shtetit, por nga krahu tjetër oligarkët që ne kemi quajtur ato biznese, koncesionarët ose partneret publike private, të cilat kritikojnë fonde publike, nuk do të paguajnë tatimin mbi të ardhurat 15%, por vetëm 8% që do të paguajë dividendin. Kjo ata i pasuron akoma më shumë, ndërsa njerëzit të cilët punojnë në profesionet e tyre, investojnë, do të varfërohen. Kështu që në vend që kjo politikë ndoshta mund të kishte një paketë fiskale pak më të alternuar ose të jepte mundësi njerëzve të kushtonin më shumë, sepse në kohë krize paketa fiskale duhet të reduktojnë barrën fiskale dhe jo tarifin. Ne pamë që kjo paketë fiskale do mbledhë më shumë para nga biznesin, nga shtresa e mesme dhe nga bizneset. Dhe në këto momente mund themi që bizneset dhe njerëzit të cilët punojnë dhe investojnë do të kenë më pak para të ardhura në xhepat e tyre për të konsumuar në vitin e ardhshëm. Automatikisht, unë parashikoj që buxheti i shtetit për 2023 nuk do të ketë këtë nivel të ardhurash që ka pasur si akt normativ, po themi në korrik të 2022, nuk do ta ketë këtë gjë në korrik të 2023. Pasi shumë njerëz po mendojnë që të mbyllin licencat e tyre, ata që janë profesione të lira, po mendojnë që të largohen nga Shqipëria dhe po mendojnë një pjesë e bizneseve të reduktojnë linjet e prodhimit për shkak të kostove të larta. Çmimi i karburantit, sidomos në periudhën, le të themi në këtë periudhën kur nisi dhe filloi të ndjehej fort rritja e çmimeve të shumë produkteve, është përdorur si argument nga shitësit, nga tregtarët, si le të themi efekti kryesor, faktori kryesor zinxhir, po e quajmë kështu, për rritjen edhe të çmimeve të produkteve të tjera. Përse karburanti
është kaq i vështirë, le të themi, të sulmohet në kuptimin ekonomik të fjalës, të politikave, për të zhveshur nga ato taksat që jo pak herë kemi dëgjuar nga opozita. Do të cilte edhe efektet mira në ekonomi, apo jo? Sidomos të konsumi. Absolutisht po. Ne kemi kohë që e diskutojmë heqje e disa taksave që i rëndon çmimit të naftës, po kjo është si vullnet i politikë. Duke që qeveria nuk do që të ulë çmimin e naftës, të gjë tashmë e ka bërë publike, e ka shprehur disa herë që çmimi i naftës do të ngelet i lartë për shkak të çmimit në burzë, gjë që nuk është e vërtetë, sepse ne të gjithë e dimë se luhaten çmime në burzë dhe në Shqipëri nuk reflektohen. Vendet e rajonit e kanë reflektuar uljen e çmimit kur ka pasur blerje nga jashtë, por tregon që ligji dhe drejtësia funksionon më mirë se sa në Shqipëri. Kurse këtu, për fat të keq, kemi të lidhur këtë tregë, të lidhur shumë fort me organet qeveritare dhe tregohet shumë qartë që pse ky çmim nuk lëviz. Çmimi i lartë i naftës patjetër që reflektohet te konsumatori i përfundimtar që jemi ne në këtë rast, i cili blejmë produktet, pasi është lëndë e parë qoftë për transportin, një pjesë e kanë për përdorimin e makinerive për të prodhuar produktet që ne konsumojmë për ditë, kështu që nafta, gazi, energjia elektrike, uji quhen produkte të dorë të parë, domthonë janë konsum jetik për qytetarët. Kështu që në këto momente që ne flasim, kemi dhe çmimin e energjisë të lartë, kemi dhe çmimin e naftës të lartë, dhe pritet që akoma dhe më tej inflacioni të rritet. Shpresoj shumë që të ketë një ndërhyrje të fortë nga banka qendrore, sepse këtë i kemi kërkuar zotit guvernator, kur e kemi pasur në dëgjesë në Komision të Ekonomisë, për të ndërhyrë me mekanizmat e ti dhe ndoshta të i bënda një presion qeverisë për të mos lejuar të rritje kaq të lartë. Madje kemi kërkuar dhe autoritetit të konkurencës të fillojnë ndërhyrjet në treg, sepse pritet që të ketë një rritje të jashtëzakonshme të çmimeve. Zonja Koti Kras, profilit, le të themi teknik që një deputet ka është ai politik apo jo, dhe nuk mund ta shmangim bisedën tonë, le të themi aktualitetin politik nesër për shkak të kësaj, pra në kontekstin ku ndodhemi, Partia Demokratike thret një protest kombëtare, është bërë thirrje qytetarëve, aleatëve të saj që të dalin nesër përpara kryeministrisë, bulevardit kryesor këtu në Tiranë, për le të themi me motivin kryesor krizën e çmimeve dhe situatën ekonomike. Pritshmëritë nesër cilat janë? Ka qenë një kërkesë vazhdueshme e qytetarëve për të protestuar. Kjo është bërë moto për një kohë të gjatë, madje jemi akuzuar që pse nuk e kemi realizuar protestën më herët. Por protesta gjithmonë kërkon më shumë angazhim, kërkon energji. Do sa ky është momenti që ne prisim të shikonin dhe paketet fiskale dhe projekt buxhetit dhe si do të reagon dhe qeveria kundrejt qytetarëve. Por, kur pam realitetin, depresion ishte shumë i madh nga biznesi dhe nga qytetarët, ne vendosim të flesim protestën ditën e nesërme. Deri tani kam informacion që do ketë pjesëmarrje të lartë, pasi këdo që kemi takuar të ko, ka që një gatshëm të nabashkohet, jo politikisht, por për të debatuar ose për të protestuar, për të ardhmen e ti, për xhepin e ti. Gjithmonë protesta duhet parë nga vetja jote, përse protestoj unë si qytetar. Sepse ne në rrasë parë jemi qytetar dhe më pas hymë të pjesa politikane, që nga njëherë duhet të ndërkymë kur ka dhe reagime qytetare. Por, pa mbështetjen e politikës, unë nuk besoj se ka protestë të suksesshme, sepse çdo kërkesë që drejtohet, ti drejtohesh politikës për ta ndryshuar. Ndoshta shoqëria civile mund të nisë protestë, por gjithmonë i drejtohet politikës. Kështu që nesër besoj do të ketë pjesëmarrje të lartë, edhe për faktin që është ditë e shtunë, është ditë pushimi, nuk është ditë pune ku njerëzit mund të jenë angazhuar në aktivitetet e tyre të përditshme. Shpresoj shumë që qytetarët mos kenë frikë për të reaguar, sepse presioni është jashtëzakonisht i madh. Sot ka qenë një ditë ku njerëz kanë marrë kërcënime nëse do të jenë nesër në protestë. Kemi indice që janë kërcënuar me vendin e punës nëse do të shihet nesër në protestën e opozitës. Por jam e bindur që njerëzit një frika duhet të kthyhet sepse mund të na shtypi nëse do të kemi 10 apo 100, por nëse ne do të kemi në shesh 10.000, 100.000 veta, qeveria nuk ka çfarë të na bëjë. E drejta për të protestuar është e drejtë kushtetuese,
gjithkush ka të drejtë për të protestuar, qoftë për një gjë të vetme. Jo ne që kemi aq shumë për të protestuar, kemi aq shumë palle për të qarë me njëri tjetrin sa ndoshta protesta është zgjidhja e vetme në kushtet ku qeveria nuk dëgjon asnjë rekomandim, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga sektori privat. Ju falenderoj që ishit në bisedë sot. Faleminderit ju. Mbrëmjet qetë.